shtëpis dhe ne tham ta testojmë aftësinë, ti testojmë aftësitë tona se sa mundemi me bë një bukë. Nuk do ta bëjmë komplet procesin deri në fund sepse koha televizive kjo është, por gjithsesi do mundohemi ta bëjmë atë pjesën e parë. Do shkojmë me recetën klasike, pasi në internet ka shumë receta se si mund ta bëjmë një pokaçe. Nuk di pranvera, ke bërë ndonjëherë a ke gatuar? Jo, arde asnjëherë nuk kam gatu, po mamë kur gatuam merr malli shumë këtu për bukën e shtëpisë dhe shpesh na bën. Zakonisht na bën më shumë bukë nore, jo ashtu bukën tamam klasike, po edhe buka e norës na pëlqen shumë. Kjo është një test për ty dhe për mua. Sot se ke marrë recetën e mamit, po sot me recetën e Meritës kështu po shkojmë. Po kemi edhe këtë një lloj mami, kështu që. Hajde, provojmë. Zakonisht, domethënë këtu e kemi miellin, e kemi pak ujë që është pak i vakt, edhe e kemi kripën me që që i thojnë ardi kësaj melmesës? Ta është në gjuën populore i thonë fasac. Nuk e di se si i thonë tamam, po në farni ose në korrigjoni se si mund t'i thëmi, po gjithë se si kjo është një pjesë e rëndësishme që duhet t'i vendoset. Edhe do më thonë krypen edhe për bërësin tjetër, kemi mi vendosë pak mjell. A e vendosë mjellin këtu njërë? Ok, e vendosëm. Duhet t'a përzim, ok. A, e bon aty, po a kemi me bo kret mjellin, dhe me thënë, a? Kret mjellin, Ardi. A, okej. A su ta mush me anën, a? Apo të në ma pak? Ma pak, se. Që aty, ma pak për ti. Se, jo për gjo, po unë e përzi këtë si. Sa po të në Ardi të regom? Hadi, gjysmën, veri, gjysmën. Okej, gjysmën. Ose vere krejt më hajtë erdi kërë. Hajtë bro, hajtë e bëm, dile ta bojmë ta manë bukën se lakmojnë krejt televizioni mas ne. Okej, unë e krypën e qita. Mirë ato që dëshiojnë këtë bukë, por gjithës si, a duhet më kryp? Kryp? A qa për thuar, dhe jam e vendosë dhe pak, vishë më ta bojmë shumë njëllë. E bëm bukën. Mirë është, mirë, mirë, mirë. Edhe pak për vendosë kështë. Për pësër është ta manë. Okej, besoj, unë nuk e di s'kam përgatit kur një eventi më bukë. Unë na vendosë me bosin doma, zëmë thonë, unë me bukë këtë pjesën e përgatitjes filestare, pasaj Ardi e përzin. Hajde. Okej, Ardi, tash... E bërë një këshu përzirje të mërëmprit. A bëse, kam fiksim ta përzi këtë mjëllë. Nuk e di, Merita duhet me luga, duhet me dur. Pa i mirë është me dur, pak ma vonë kërë të bëhë ta më nashtë mosa. Hajde. Unë e kom e shku të eventuos ka pak uj, ka pak uj, ka pak uj, ashtë. Hajde, shtojmë ujin. Hajde. Shumë e kam qef këtë pjesën që përzijet edhe bëhet këshu si e ngurë pastaj. A kemi uj me aftushëm ne për gjithë këtë? Ndëse që po, edhe nëse s'ka marim prap. A e vendos ma në mes pranver ujin, please? Pa tjetër, Ardi. O, zëtë, kjo ka përqënd buka më e shishme. Pranver më duket se kemi marrë shumë pak uj. S'ka lidhe, Ardi. Ka ujë, veç për ujë, veç ujë mos lëpë, se kreti kemi. Ujë një kemi. Kjo dhe me thonë është gjeta ma e thjeshtë, se kreti kemi mjellin, krypen, shpe ujën. Në internet... Amo po besoj që është taman, Ardi. Jo, pra më verë nësë besoj që është taman. Qëta është për më duhet ka ardhë kua, mi shtim funksion durët pak. Ja, vetëm, edhe pak sa... Ta bëm një mas homogene, si që thonë. Ha, pa, janë një si kushinjeri me recetën e parë, edhe me ata termat. Oke, unë besoj që mjaftë është, po shpresoj që s'morëm shumë ujë. Oke. A donë me të mbush ujë prapë? Jo, jo, s'ka nevoj, besoj që është mjaftë. Unë ekspert i bukës këtu. Hajde, po më duke që ka nevoj veç edhe për pak ujë. Apo e gjenë do mendje që s'don ujë mua, okej. Në me thënë që dë kishtë arë dita që unë bosha bukë në emision, së ma kishtë marrë me India kur, po ja që tu në alarm dodhin, ndodhë gjithë shka, edhe në eksperimentëm. Ardi, se s'pas kam ujë ma, s'pas kam jetë ujë visë dhe pak pëtaqes, që ma bjën tash Merita, edhe këta pëtaqes, se përbësaj është mjaftush. Po, jo, mjaftush, se e bom bukën e se. E, që, bo, shumir. Lo, se unë si eksperti bukës që jam. Ardi. Kur është ajë pisa që hiqet brumi për këtu? Ashtë sa të përzish edhe pak edhe bëha ta man ashtu e njom. Masa homogene. E njom masa homogene, si që i thua ti. Oke, mirë. Arde për ndryshës dhja gatun të, a ke gatun e herë bukë shtë? Kur një, dhe më thëmë. Kura. Era parë. Për shtë që ka një herë të parë. Të lutëm shumë. Nuk e, ata, ndjerë këtu të tavolina, duhet me bëtë të tavolina?
Haru me lën pak miell për këtu për ta hedhë. Po, haru me lën. Çe kuzhinjera, çe një bukë, një bukë s'din me e bu. Ordi, kisha thonë me e përzic aty, se s'mundemi me qinë tavolin, masi se kemi miellin, se na kapet mandej. A duhet me i vendosun, duhet me e bu me dorë këtë pjesën, da? Qitash, ma mirë shkon dorën me shtin funksion, bravo. Kemi shti shumë mujë, mduket, i kemi shti shumë mujë. Oj, no. Pranver, kemi shti shumë mujë. Nuk, më mduket që ka shumë mujë, Arde. Po, po, e shosë duhet edhe pak me u... Si me i pastru unë, po, jep. Hajtë se duhet pastruen. E njerës, do me thënë, si do mos gratë nënat, se zakonisht ato e bënë. Si e bënë, si ja ka ndalë me e bëtë që këtë pjesën. Po, qartë i bënë. Hajtë, ati se shumë e thjeshtë. Jo, pranver, ka shumë mujë, me të ndrejten. Fua. A kemi më mjell? A kemi mjell? Nuk e di, a kemi mjell. Nuk kemi më, po, mduket. Imagino, me në lënë ne dy me ushi njerës. Mbesin urije. Jo, me rrit his në duhet u ise. Kemi të pru. Oke, po, unë... Gati, Ardë, gati. Gati është. Mandej, kur të përfëndon, të më thonë, kjo pjesa zakonisht... Kështu nanat edhe gjyshe tona thojnë po e lojmë me ardhë. Me ardhë, po. Kështu që duhet pak mu fri kjo përbërja e pas taj ndohen si pjesë e bukës edhe mas taj vendoset për mu pjekë. Ok, dhe me thënë ta regulojmë pak, ta zbukurojmë kështu. Hajtë zbukuroj ardhë. Se kështu të po, se di unë kjo u bu pak... Po ardhë që ashtu buhet. Apo a? Po përbesë. Hajde. Bravo ardhë. E, okej, e lëm pak shtu, ta zbukurojmë pak që të në dale buka e mirë, edhe kjo është procesi pasaj që vinë buka, edhe pasaj... Me rëndësi nga kujtum ditën e bukës e shpis, tash më u bo kjo përbërja, duhet me zakonisht mbulohet me diçka, edhe në një vend të ngrëtë vendosët, dhere sa të vjen ashtu kjo përbërja, edhe pasaj... Veç e vendosë në tepsi edhe shtin me pjekë. Jemi në regu. Edhe e hanë, fond. Mirë, pranverë, këtë proces dhe e bështi, sepse dhe shkosh ta pjekish bukën dhe të përcjellim edhe nga studia. Në ndërko, dhere sa të regulohemi në këtu, ta të regojmë me krenari pak bukën tonë që e kemi... Po, shumë me krenari. Shisa bukën. E kemi qo, Arde. Me zi prej që ta hanë pastaj me djathe, me qaje, me kështu gjitha. Buka më mirë që e kemi bëndë njërë të në larmë. Shusha, mirë, pranvera po e mbulon, po e prit me ardhë. Po, po, në ta.